Java 27 mbyll i fazën e tret të abiznet superiores me partizanin që mban kreun me 27 pikë po Aisa Tirana. Me gjitha të e curia e skuadrave ndarë përgjatë tre fazave ka patur ullje dhe ngritje të shumëta. Ka ekipet të cilat kanë njohur vetëm progres, por ka edhe nga to që kanë pasur rënje konstante. Të ndara në tre faza e curia mëj mirë e mire skuadrave ka qënë me 19 pikë. Ishte fillimisht partizani në fazën e parë që grumbulloj këtë shifër pikësh, e më pas Tirana në fazën e dytë. Në fazën e tretë është sërish skuadra e Koleles, që rikëthet në krye po këtë herë me dy pikë më pak 17 të tila, por duhet përmendur fakti që është për sëri në rritje, krasuar me të dytën që shkoj deri në vëndin e gjasht. Faza e tretë për Tirana në orges shejt ka që na jo me më pak pik në raport me dy të parat, 15 pik në fazën e parë, 19 në të dytën dhe 13 në të tretën tregojnë se Tirana nuk ka pasur rendimentin e dur në nënt përballjet e fundit. Prandaj në të katërtën për të arritur të objektivi titull pa dyshim që duhet të ndryshoj fytyrë. Rritje konstante për Ignatian që shikon veten të përmirësohet nga faza në fazë. 12 pik në fazën e parë për Rogozhinasit që fillimisht e mbyllën në vendin e 5, më pas 14 të tila. Ndërsa tashmë me një pik më shumë janë në gjitur në vëndin e tretë në tabelën e klasifikimit duke në konfirmuar si një kocke fort këtë sezon. Vleznia kishte një curi konstante në dy fazat e para duke grumbulluar në se cilën nga 14 pikë, por nuk e ruan do të ritmi në të tretën ku ka arritur të grumbulloj vetëm 10 të tila, duke treguar qartë momentin delikat që janë duke kaluar dhe luat shmërin e madhe në këtë ekipë, Sa i përket kuksit, skuadra veri lindore në bëlli fazën e parë me një mbëdhjet pikë, ndërsa në të dytën bante vendin e fundit duke konfirmuar krizën që pokalonte në ato momente. Me gjitha të halaci në stol, soli një tjetër frym në ekipë, teksa nga fundit tash e eshojmë të pozicionojt në vëndin e dytë, me vetëm një pikë më pak se partizani. Mungon një pikë për te utë në fazën e tretë që grumbullon 13 të, të tila në raport me 14 në fazën e dytë Me gjitha të nëse krasimi bëhet me fazën e parë, progresi është indjeshëm, pas të nëndë ndeshjet e para e poziciononin skuadrën në dursake me 7 pikë në vendin e fundit. Trend zbritës në raport me fazën e parë për Erzenin që pas mdjet pikëve të grumbulluara në dy fazat e tjera është ndalur në kotën e një mbëdjet të tilave. Me gjitha të kjo e curim ban ende në luft për një vend në kupat e Europës të besuarit e ka planit. Latë pati një rritet e madhe në fazën e dytë në krasimet të parën me 15 pik, por kurbinasit binasit nuk arritën që të mbani ndot këtë e suri dhe në fazën e tretë, konfirmuan problematikat të eksa kanë grumbulluar 10 pik, a i sa shkodranët. Një suri o të mirë ka pasur edhe byllisi në raport me fazën e parë që e mbylli me një mbëdhjet pik, ndërsa në dy të tjerat ka grumbulluar vetëm nga 9 pik dhe tashmë gara për të shpëtuar nga zona eftot do tjetë e vështirë. Sa i përket skuadrës së kastriotit, nga faza në fazë pësonë rënje konstante, 10 pikë në fazën e parë dhe në të tjerat nga një pikë më pak të kësamban vëndin e fundit momentalisht. Tash është koha për sprintin final të djelën do të startoj faza e fundit, aty ku do të përcaktojt gjithë shka nga titulli kampion të skuadrat që do të shkojnë në Europë dhe të katoj që do të mund të i shëndrojnë në elitën e futbolit shqiptarë. Në over sport dhe tibo do të mund të ndishtni të gjitha emocionet që deri në fund do të dhuroj një kampionatit shmendur si i këti sezoni.